Të nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Një zjarr ka përfshirë një objekt në afërsi të shkollës Meto Bajraktari në Prishtinë. Nuk raportohet për ndonjë të lënduar, përveç dëmeve të konsiderueshme materiale. Lajmin e ka konfirmuar për RTK dhënësi i policisë së Kosovës për rajonin e Prishtinës Agron Borovci, i cili thanë se rreth orës 12:10 është raportuar për një zjarr në një objekt banimi në rrugën Lidhja e Prizrenit në Prishtinë. Policia menjëherë ka dalë në vendin e ngjarjes dhe po ashtu janë ftuar edhe zjarrfikësit me qëllim të menaxhimit të zjarrit. Nën patronazhin e prezidentes Vjosa Osmani u hap ekspozit me rasin e 14 prillit, ditës të mbjetuarave të dhunës seksuale gjatë luftës së fundit në Kosovë. Prezidenti Osmani ka kërkuar që rastet e dhunës seksuale gjatë luftës të raportohen para komisionit. Ndërkohë në emër të gjithë të mbjetuarve të dhunës seksuale, është kërkuar mbështetje nga zyrtarët e lartë të shtetit me qëllim të përmirësimit të gjendjes së të mbjetuarve të dhunës në Kosovë. Ndjekim një pjesë të deklarimeve të tyre. Mi 14 prillit, muajit edhe kur ka pas më së shumti dhunime gjatë luftës së fundit në Kosovë, do të ishte vullosje përhershme e një kapitulli të dhimbshëm e tragjik të historisë sonë dhe do të ishte bashkim i zërave tonë për të treguar se si gra e burra të Kosovës për kundër vuajtjeve të mëdha e shëndruan vuajtjen e tyre në forcë për të ngritur zërin për drejtësi. Do të ishte thirrje jona e fuqishme për të dënuar dhunën seksuale si armë të luftës në Kosovë e kudo në botë. Të njihet ligjërisht 14 prilli si ditë zyrtare, memoriale për viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë, të shqyrtohen dhe plotësohen kërkesat për ndryshime ligjore të renditura në letrën avokuese në mënyrë që të plotësohen zbrastirat ligjore dhe mbijetuarit e luftës të përfitojnë nga këto ndryshime. Është kërkuar nga presidentja vendit që këtë ditë ta mbështesë si ditë të veçantë, e ku kujtojmë vujtjet, dhimbjet dhe sakrificin e mira grave të burrave të cilet padrejtisht u dhunuan gjatë periudhës së luftës. Në këtë ditë ne kemi kërkuar që të kemi përkrahjen e vazhduar nga presidentja e vendit, Vjosa Osmani, në mënyrë që kauza të mbijetuarve të dhunës seksuale të luftës të avancohet edhe më tutje përmes ndryshimeve ligjore. Në ditën e të mbijetuarve të dhunës seksuale, kryeministri i Kosovës Albin Kurti pritet në takim komisionin qeveritar për njohjen dhe verifikimin e statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Kryeministri Kurti vlersoi procesin e njohjes së statusit të viktimave të dhunës seksuale gjatë luftës për rëndësinë që ka për të ardhmen e të mbijetuarve dhe për të gjithë shoqërinë. Ai konfirmoi vullnetin e qeverisë për vazhdimin e mandatit të këtij komisioni, ndërsa u bisedua për mbarvajtjen dhe sfidat e këtij procesi, si dhe për domosdoshmërinë e angazhimit të përbashkët për nxitjen e aplikimit nga personat e mbijetuar në këtë proces plotësisht konfidencial. Ministria e Drejtësisë ka akuzuar Prokurorinë Speciale për propagandë e manipulim në rastin e vdekjes së Astrid Deharit, ish aktivist i lëvizjes vetëvendosje. Në një komunikat për medje, Ministria e Drejtësisë thot se Prokuroria po manipulon duke publikuar konkludimet të pjesëshme të ekspertizës plotësuese të Institutit Zviceran. Në komunikat thua se Astrid Dehari ka vdekur në duar të shtetit dhe se pa përgjegjësia e organeve të shtetit ka prodhuar edhe këtë situatë të këpshme. Pa përgjegjësia e sërishme organeve, në këtë rast e Prokurorisë Speciale, tenton të vrasë zbardhjen e drejtësisë, theksohet në komunikat. Sipas Ministrisë së Drejtësisë, me gjithë pengesat që kanë vendosur individ apo grupe të ndryshme, të cilët tentojnë ende të pamundësojnë zbardhjen e rastit Dehari, ata nuk mund ta sfidojnë në tërësi drejtësinë. Ministria e Drejtësisë bën sërish të qartë që në mandatin e saj, përbrenda kompetencave që ka, do të ndërmarrë çdo hap, çdo veprim për të forcuar në njërën anë sistemin e drejtësisë dhe do t'i përgjigjet secilës kërkesë për drejtësinë e plot për Astrid Deharin. Në vazhdimin e seancës plenare të kuvendit, deputetët kanë miratuar në parim projekt ligjin për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit për tokën bujqësore, projekt ligjin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për kimikate dhe projekt ligjin për ushqim.
Ndërka që në munges të deputeteve nga komuniteti serb, projekt ligji për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për veçqeverisjen lokale nuk është hedhur në votim. Kryetari i kuvendit Lauko Njusa theksoi se për këtë projekt ligj kërkohet që patjetër të votohet edhe prej deputeteve serb. Po ashtu do të mbahet edhe seanse re plenare, në të cilën ndër të tjera pritet të bëhet votimi i propozimit rezolutës nga debati parlamentar lidhur me rritjen e çmimeve dhe debati parlamentar në lidhje me situatën e sigurisë në vend. Po ashtu pritet të shqyrtohen edhe një sër projekt ligjësh. Në mesin e tyre, edhe projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes kredis ndërmjet Kosovës dhe Bankës Evropiane për Investime për projektin e zhvillimit të impiantit të ujrave të zeza në Mitrovicë. Tani të ndruar shikues, do të lidhemi drejt për drejt me konferencën e Partisë Demokratike të Kosovës, e më pas do të themi në studio për informacionet të tjera. Megjithatë, ne jemi të shqetësuar me draftin aktual dhe konsiderojmë që një dokument i një rëndësie të tillë strategjike duhet të jetë mirë informuar, të parashtrojë të paktën vizionin një dekade dhe të ushtrojë larfamsi strategjike në mënyrën se si i hap rrugë sektorit të sigurisë. Strategia sigurisë kombëtare është një mënyrë për të komunikuar vizionin e sigurisë kombëtare të degës ekzekutive me degën legislative. Prandaj, një strategji e sigurisë kombëtare e hartuar mirë analizon mënyrën më të mirë të mbrojtjes kundër të gjitha kërcënimeve të identifikuara për sigurinë kombëtare, duke përshkruar një vizion, objektiva dhe masa të qartë. Në këtë rast, ky dokument ka disa mangësi që duhet adresuar. Së pari, dokumentet i mungon vizioni dhe qartësia se ku do të shkoj në 10 vitet e arshme dhe se. Dokumentet tregon shenja të qarta të mungesës e memorjes institucionale dhe informacionit të përditësuar, gjë që në kupton mungesën e një qasjeje gjithë përfshirëse të qeverisë ndaj procesit të hartimit dhe rrjedhimisht një mospërfillje të udhëzusit për hartimin e dokumenteve strategjike. Dokumentet tregon një mungesë serioze, një urish mbi temat që mbulon, si që është siguria njërzore. Ndonë se është mirë që përfshijet siguria njërzore këto, dokumenti për fat të kesh nuk të regon një huri kashit kësaj. Aty ka komponenta që nuk i përkasin fare, si që është arsimi, diaspora e transformimi digital. Transformimi digital është një mjet për të arritur një qëllim, një komponent teknike, e cila ka natyrë horizontale dhe definitivisht jo një komponent e sigurisë njërzore. Edhe shëndeti, ku përfshihet, ka të bëjë më shumë me politikat se sa me aksesin apo qasjen në shëndet dhe në fakt, në këtë formë, si që është draftuar, nuk përkën në nësigurin njërzore. Dhe me rëndësishmja, ky dokument të regon mungesën e të kuptuarit të sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare në terma moderne, përball një aparati kompleks kërcënimesh dhe rreziqesh që ka nevojë për një përgjigje po aq komplekse, kompetente dhe gjithë përfshirëse e njëkohësisht me një qasje më koncize. Dokumenti ka përfshirë ide të pa informuara apo jashtë procesit të rregull, si që është rezerva policisë. Edhe pse me vite në ligjin për polici gjindet kjo komponent, nga ka ordhur kjo pikrisht tani? Nga cili proces është derivat? Pse? Çfarë nevoje plotëson në momentin aktual? Pse na duhen më shumë polic për frymë? Pse diçka e tillë të jetë në strategji kombëtare të sigurisë e jo në strategjinë e Ministrisë përkatëse, Ministrisë së Punëve të Brendshme? A nuk do të ishte shpenzimi i parave të taksa paguesve për sigurimin e jetës dhe sigurimin shëndetësor për policinë ekzistuese një fokus më i mirë dhe plotësim i një nevoje më të rëndë dhe imediate? Kjo është një strategji e sigurisë kombëtare që mbulon të gjithë sigurinë. Por sektori në tërsi nuk duket se është menduar si një tërsi kur bëhet fjalë për financimin. Synohet të shpenzohen 2% për mbrojtjen. Pyetja ime do të ishte pse është ky një tavan? Duke pas parasysh se 2% e buxhetit të tashëm të Republikës së Kosovës nuk është edhe shumë i madh. Nëse duam të ndërtojmë edhe një gardë kombëtare kompetente. Përveç kësaj, financimi i sigurisë kombëtare duhet të shihet si tërësi. Dhe strategjia sigurisë kombëtare duhet të kostohet si të rësi, pasi do të ndikojë në një gomë të gjerë institucionesh që tradicionalisht nuk kanë qenë të lidhura me sigurinë. Por që sot janë, si rrjedhoje e vullimit të kërcënimeve dhe rreziqeve në nivel global dhe rajonal.
Prandaj, financimi duhet të ndohet në bazë të nevojave aktuale të të gjithë sektorit të sigurisë dhe prioritizimit konkret. Kosova nuk ka buxhet pa limit. Dhe financimi këtij sektori duhet të planifikohet mirë e të jetë i qëndrueshëm, jo ekstra procedural siç ishte kërkesa e fondeve direkte nga qytetarët për fondin e sigurisë. Një tjetër ide e pa informuar dhe pa proces të rregullt është Brigada Mbrojtjes Civile si pjesë e Agjencionit për Menaxhimin të Emergjencave, e cila bie ndesh me strukturat e parashikuara të sigurisë e rezultati i rishikimit strategjik të sektorit të sigurisë. AMEA është një menaxher dhe mbështetës kryesor i një sistemi të arshëm funksional të menaxhimit të emergjencave, jo një forcë shtesë me vete. Çfarë po bën një koncept i vjetruar si Brigada Mbrojtjes Civile në strategjinë e sigurisë së vendit? Sot edhe NATO ka një platformë që promovon ngritjen e reziliencës mbarë shoqërore, shtetërore, si formë më veçëndrueshme e mitigimit të rrezikeve, por edhe përgatitjes, përgjigjes dhe rimëkëmbjes ndaj tyre. Garda kombëtare gjithashtu nuk përmendet fare, e cila është një investim i madh dhe një komponent thelbësore civilo-ushtarake, gjithashtu edhe një koncept modern, i modeluar si pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por i adaptuar për nevojat e Republikës së Kosovës. Dhe përfundimisht, dokumenti përdor gjuhën e gabuar dhe i mungon koherenca e strukturimi, tingëllon pothuajse analitik, akademik e pa organizim të mirëfillt në mes situatës, objektivit e veprimit. Tingëllon shumë armiqësor e disa nga shkrimet i përkasin dokumenteve të brendshme, jo dokumenteve publike, veçanërisht një dokumenti të një niveli të tillë strategjik kombëtar. Neni 4.1 Udhëzimit Administrativ për planifikimin dhe hartimin e dokumenteve strategjike dhe planet e veprimit kërkon që dokumentet strategjike duhet të jenë në përputhje me prioritetet e qeverisë, strategjitë gjithëpërfshirëse si strategjia kombëtare për zhvillim, kornizën afatmesme të shpenzimeve, programin për reforma në ekonomi, programin kombëtar për zbatimin e marrëveshjes së stabilizim asociimit dhe dokumentet të tjera relevante planifikuese për aderim në BE. A ka ndodhur kjo? Qeveria Kurti, duke mos pasur program fare për sigurinë, nuk ka si të ketë përputhje me prioritetet për këtë sektor. Po, kostimi duhet bërë, dhe ai është bërë një dokumentit të tillë, kostimi, i cili prek të gjitha institucionet dhe është në përputhje me koshin. Së fundi, për të korrigjuar problematikat që dukshëm janë të mëdha në këtë dokument strategjik, ne rekomandojmë kryeministri, respektivisht zyra kryeministrit të vendit, së bashku me zyrën për planifikim strategjik dhe sekretariatin e Këshillit të Sigurisë, rishikojnë të gjithë procesin e hartimit të këtij dokumenti dhe nxjerrin hapa konkret për një qasje gjithëpërfshirëse të qeverisë për rishikimin e tij, ku përfshihen të gjithë aktorët e nevojshëm, me një plan veprimi dhe afate kohore specifike, duke respektuar udhëzimin administrativ për planifikimin dhe hartimin e dokumenteve strategjike dhe planeve të veprimit, dhe memorien institucionale nga rishikimi i sektorit, rishikimi strategjik i sektorit të sigurisë, i cili ka ndodhur në mes vitit 2012-2014, po edhe proceseve pasuese pas atij rishikimi. Këto duhet përfshirë mundësia një rishikimi të ri strategjik të sektorit të sigurisë, apo minimum të përditësohen informatat karshi kërstimeve dhe rreziqeve nga rishikimi i fundit. Të bëhet një analizë kujdesshme e implikimeve financiare që lejon që strategjia të bëhet e zbatueshme nëpërmjet strategjive dhe planeve të veprimit të ministrive të linjes. Një strategji që ne nuk kemi mundësi ta zbatojmë, nuk është aspakt një strategji. Qëndrueshmëria dhe transparenca duhet të jenë mishrimi i procesit të hartimit dhe zbatimit për një dokument të rëndësishëm si kë. Rihartimi i strategjisë sigurisë kombëtare bazuar në informacionin e përdisuar mbi kërstimet dhe rreziqet, kujtesën institucionale dhe një vizion të qartë për të ardhmen e Republikës së Kosovës duhet të bëhet patjetër. Të nderuar shikues, kemi ndjekur për pak çaste konferencën e drejtë për drejtë të Partisë Demokratike të Kosovës. Ne sigurisht do ta vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione të tjera të ditës. Në dhomat e specializuara në Hagë mbahet konferencë për ecurinë e çështjes kundër Pjetër Shalës. Ndërsa po ashtu, sot vazhdon gjykimi ndaj Salim Mustafës me paraqitjen e dëshmitarit të 11.
Një ditë më parë ka përfunduar dëshmin para trupi gjykues në Hag, dëshmitari i dhjetë i mbrojtjes Shaqir Rahimi. Në pjesën e dytë të sesionit, Rahimi iu përgjigj pyetjeve të ZPS-s mbi kontakte që ai kishte me ish-pjesëtarin e UÇK-s Salim Mustafën. Këshilltari i Ministrës së Arsimit Valdrin Dervishaj ka shkruar në rrjetin social Facebook se ka dorëzuar kërkesë mëngjesin e sotëm në gjykatën kushtetuese. Në kërkesën e parashtruar kërkohet qasje në 4 pika. Pas konstatimit të fundit të kushtetuesës se në Gavsi ka bërë shkelje të ligjit për organizimin e mësimit on alternativ të përshpejtuar dhe përcaktimit të organizimit të mësimit në objektet shkollore në komunën e Kamenicës. Afati është 7 ditë për kthimin të një përgjigjeje në kërkesën e parashtruar, ka njoftuar Dervishaj. Dje qeveria i ka hapur rrugën ngritjes pagës minimale, ndërka që një osi dhe ekonomisë thonë se rritja e pagës minimale është nevoj e domosdoshme. Në emisionin aktual në RTK, profesori ekonomisë Blerim Ramosaj tha se paga minimale do të duhet të ishte mbi 400 euro. Se ka rrugën? Vërtet, në 250, atër ka kuptim kë vendimi qeverisë në rrugën në minimalen 250 neto që ka, e kanë para pa. Po në qovë se një punë aq e thjeshtë, dhe më thonë që nuk është fare komplekse dhe e ka rrogën mbi 250 dhe të shkohet në një rrogë minimale 250, dhe më thonë kjo në një mënyrë ose tjetër e kanë humbë kontinuitetin ose e kanë humbë ndishmërin reale me atë nominale. Si duket qeveria është nisë nga norma nominale sa ka qenë rruga mesatare, kjo minimumi pagës minimale dhe në ato është bazu dhe duke u bazu në atë rrugën bazë minimale që ka qenë, vërtet përqindja delelarë. Mirë po në realitet, raportet midis njerëzve që marin rrugë minimale dhe asoj që kanë propozue, nuk del që ka diferencë. Autoritetet Ukrainës e kanë thënë se forcat e tyre kanë goditur dhe dëmtuar rënd anijen kryesore të flotës së zez ruse. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thënë se do t'i dërgojnë edhe 800 milion dollar ndihmë në armatime të rënda për Ukrainën. Kievi zyrtar ka thënë se forcat ukrainase kanë goditur kryqëzorin Moskva, anijen kryesuese të flotës ruse në detin e zi, duke shtuar se anija është evakuar dhe se është duke u fundosur. Ndërkohë, autoritetet ruse thanë se në këtë anije ka ndodhur një shpërthim, i cili e ka dëmtuar rënd kryqëzorin. Nëse konfirmohet se forcat ukrainase arritën të godosin Moskvën, kjo do të jetë fundosja më e madhe ndonjë anije luftarake që nga lufta e dytë botërore. Ndërkohë, Prezidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Joe Biden, ka urdhëruar dërgimin e ndihmave të reja ushtarake, përfshirë edhe armatime të rënda për ushtrinë ukrainase, në vlerë prej 800 milion dollarëve, të cilat pritet të arrijnë në Ukrainë brenda pak kohe. Këto ndihma pritet të jenë më së të nevojshme në betejën e Donbasit, e cila pritet të fillon brenda pak kohe. Njëkohësisht, autoritetet në Mariupol kanë thënë se rreth 100.000 civil presin rastin për të evakuar dhe shtuan se përkundër deklaratave të Moskës, qyteti ende nuk kontrollohet prej forcave ruse. Edhe Kievi zyrtar tha se Mariupoli ende qëndron dhe shtoi se nuk ka asnjë informat për dorëzimin e ushtarëve ukrainas në këtë qytet. Të nderuar shikues, ishte kjo të rrat që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këto dhe zhvillimet të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e orës 15. Mirupafshim.